Kush ndër? Hurmja me fener ose kaki me fener. Ku tjetër pa tjetër te Curri i Vjetër, ditë e madhe, ditë e Zotit, po ditë e dielle, ditë e pushimit, ditë e relaksimit. Qëra, hurme, pa ta që kanë pushu sot, ne kanë një orë killën ose për ditën e dojës. Leje dojës, një gojë me hurme, gëzohet dojës, dojën, thaja dojës, që thaja dojës. Që e dojën, hurmën, hurmën, do të njerë për dojën. Gëzohet dojën, doja o poris doja, o plak. Një dhe dojës, edhe ora për dojën, do më kaki ose hurme është njërë, ora për dojën. Që, doja si zdhez, një që pak ora, me dhez doja, se o bo doja riz, nuk po dhez mo, s'do kaj punën, idolik jo dojës. 5 kila për ditën e dojës. Gëzohet dojën, shtoja për dojën, 4 kila vetëm 10 euro, ose 2 kila shtoja për ditën e dojës 5 euro, kush i ka, e gëzon dojën. Doja është i shenjtë, doja është I love you. Qërë, molla në pike pike, molla me hoke hoke, molla hajdarete, lakna në më cent, pa tërshi, pa kërp, vetëm në më cent. Laknës radosës mojdrimit. Vot, vot 4 gjysë të curri, edhe sot 4 gjysë vot janë ngritje, po curri i kalon 4 gjysë për pensionera, edhe për kavalera. Spanaki Engjëllit, djali i gëzimit, gëzim të lirë, skër. 2 euro spanaki pa pite. Tash ka kemi sezon të për para. Sot qetësi, gjinja në gjumë, janë harxhit për festa, janë bë gjinja oriz. Këtë po i kanë qit në zero pare. Qa u me njëri. 4 kila 5 euro, domate, rënd domate, pite me spanak, domate ose patëllxhona tushi. Ka fjoll ose lulakun. 5 euro, 4 kila pas i ka falas. Lakën të kuqe, lëng të sojit, vetëm për 5 euro bosh për. Hajvajnë, po. Buku ko me marrë, bukë në zejt. Janë bukë, djath, rrush, për ti tile. Ata që përdojnë në bo bukë, vetëm hajvar, orshim fast food. 5 euro, kapo, falas. Për një, po, mishë ko me marrë. 2 gjysë janë pa mish. Mandejna, 7 9, kepa, 2 kila një euro gjysë, 10 kepa, 5 euro, 10 kila, mrezhen, fal. Mrezhen me në 8 zejnë komerc. Të me lahna, të pa lahna. Fasul, 4 euro me mish dhe 2 e gjysë, pa mish. Fasuli po kush me zi. Aja që ka zi o shku me katë vet. Ka ik njona. E me në fëmijëve, s'ka gjomë. Qëre, 5 euro, 5 kila. 5 kila, 10 euro speca me lahna. Lahnën, kofën, edhe lahnën i ki gratis. Dhe specin gratis. Gratis. Me ujtë radoniq. Qëre, specën kuq, mushën me lahna. Ren lahna, ren speca. Pas fasule mish, e me tjera. A vjete, a pushove. E djalë i ri. Po marr mirë. Pak i bajtë, po mirë, i fort. Alo, si ka do zinxhiri biciklës, i fort. Jo. Kumpira me tush, pa tush. Me sha kumpira. 15 euro është 15 kila, nuk se bjen 1 euro kilja, po pa mish. Kumpir VIP. Këto duhet derë me qilës, se është i shtrajnë që kem. Qërë, 5 euro 10 kila kepa, 5 euro kumpiri 10 kila. Mrezhën, meni këtë zënë në kumbes, mos harroni, sallata, mallata, me këmbët e gjata, është e bukur. Si të që, furragjia Pilaja, firma Oza, buksimite. Ba brama, e fort. Kjo përsimit o nishi për buk, të Oza. Nofën hasion, janë nishi. Mos o ka hasion, s'ka buk, s'ka breka. Këta janë nishi. Hasi, laj, laj, mos ja daj. Po shënder, po më qaqu më fener, do më Osman Feza, mos me sushor, po ta kalon banon në dorë. Po ai ka të keqe se të lip parë në dorë. Tu nga turri nga firma Osman Feza. Me çfarë unë? Hurmët gashicës, hurmës gërbeshës, granitos o papaganos. Ditë e madhe, ditë e Zotit, po ditë e dille, ditë e pushimit, pak mjell, po e ka po, Zoti mirë. Me knish, zeze zeze. Qys I love you, diaspora, curri dhe me zemër, jeni nishi, ju presim në Kosovë. Bëna franga, se na borin skrejt. Ju presim për vitëri, qys, mos harroni votoni me 28 që ti kokrën në konda doni. Shi, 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 baba shi, që të kokrën me mundësi. Qys!